Çfarë po ndodh me hetimet? Po zgjidhja 7. Uli, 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 çfarë po ndodh me hetimet? Hetimet vazhdojnë. Prokuroria ka material të bollshëm tash për me punu. Çfarë është e rëndësishme për ju dhe për opinionin? Është sepse ngjarja është e vërtetë dhe gjatë rrugës së gjatë hetimeve gjithçka do të zbardhet. Ju vetë po keni sjell së fundmi. Ju prokurorim me qenë se dihet sa që keni depozituar disa prova. Është sekret hetimit. Keni një koment, ka dalë një raport për bardhok planajin e njëni se njëni. Se si janë pyte për mua, po do me ba hetime tjera. Shkoda të mashtë.